Sekretet e gjendrës pineale dhe si ta stimuloni gjendrën pineale për të jetuar më mirë dhe më gjatë. Më ndishim e vëmendje sepse kjo është vërtet e rëndësishme, pra kjo argument është te për është pak kompleks, por është i rëndësishëm për të mirë më tuaj, e them. Tani, pikë se pari duhet të dini që gjendra pineale gjendet në një vend, pra në pas kokës, në një vend ku nuk duhet të egzistonte, me gjitha të egziston aty. Ka disa që mendojnë që gjendra pineale është vetë vet shpirti njeriut, ose ka të tjerë që mendojnë që është gjendra e ndërgjegjësimit të njeriut. Pra, përsa më përket mua, sepse dikush nga ju shpesh më pjot, po ti qëfar me nimi ke. Unë mund të the vetëm kash, unë mendoj që gjendra pineale është universi njeriut, pra është uni, një univers i vogël, por brenda njeriut, pra për të kuptuar botën ku jetojm. ne jetojmë. Ne njeriu jeton në bazë të senseve që ka, dhe ne, ashtu si që kam thënë disa herë edhe në për intervista, njeriu percepton 4% të botës që në rethonë, e përsëris edhe njerë. Njeriu percepton jo më shumë se 4% të botës që në rrethon. Mereni me mëndë, 99.6% ne nuk e njojmë fare, sepse janë senset tona ato që uh, na tregojnë, si mund të quet, uh, botën që ne në rrethon. E kam thënë disa erë, për shembu, syri yn shikon kështu si ne shohim botën, dhe si pas shumë, shkencës pra fizikës kuantike, ne nuk e dim në qofë bota është bardhezi apo me njyra, por janë sense tona, pra në përmjet gjeneve, që në shfaqin botën në këtë mënyrë. Bile do t'ju them, si që kam përmendur e disa erë, në trurin e njëriut, funksionon, një, ka një funksion të për kompleks, por funksioni që në bën pak më të misterëshëm, është që, gjatë momenteve që arrin informacionet në trurin ton, egziston një ko e shkurëtër për të përpunuar informacionet rë 300 milisekonda. Êshtë shumë pak, nuk diskutoj, 300 milisekonda është shumë, shumë pak, por është një moment bosh që ne përpunojnë informacionet për ti për tja shfaqur trurit që ne pastaj të perceptojmë botën. Dhe ky është një moment tepër kompleks dhe ne nuk e dim se çfarë ndodh në ato 300 milisekonda. Ka disa që mendojnë që është bota që ne njohim, që që ne perceptojmë dhe janë sense të programuara dhe ky programim, duke qenë një si tip kompjuteri për ta marrë më thjesht, ta thjeshtëzojmë, pra kompjuteri që është truri ynë përpunon këto informacione që merë për të nëjë shfashur pastaj, që ne shikojmë si puna e kompjuterit që e shekë për para ti. E një të gjepra ndodhë të edhe me trurin tonë. Tani, gjendra pineale ku hynë këtu? Si pas tisa studiuesve, mendojt që gjendra pineale pra është shpirti njeriut. Të tjerë, mendojnë që është ndërgjëjsimi e tjere tjere. Kurse unë ju thash që Unë mendoj që është universi i njëriut. Sepse ne jemi, si që thonë edhe vetë shkenca e thotë, bile të e thoshte Giordano Bruno e ka thënë Platoni, pastaj edhe të tjerë por edhe Giordano Bruno thoshte që ne truri ynë është një tru i vogël pra pjesës ose copës i një truri gjigant që është universi mirë po ku gjendet ky tru pra ky tru i vogël ose ky univers brenda njerëzit pra për mendimin tim është pikërisht gjendra pineale Bile gjendra pineale ka një funksion madhështor që mund të hapë edhe syrin e tretë. Dhe tani po ju të regoj disa sekrete. Atere, e para njërë që uh, uh, gjendra pineale blokohet në përmjet disa ushqimeve që ne ham, por kryesisht blokohet në uh, ujin e pishëm, sepse brenda ujit ka klor. Dhe ai klor që gjendet brenda ujit, ë uh, tregohet që gjendra pineale e fith kamë njerë dhe bllokon faqet e saj dhe kjo bën që mos ket një uh, riciklim të mirë si gjendër. Okej, okay? pra duke u bllokuar kalimin e kos krijon edhe probleme uh, në trup të njerëut. Tani si mund të zhbllokohet kjo? E para një që duhet të konsumohet uj i pishëm i pasër, sa më i pasër, sepse si që kemi thënë uj është baza e njëriut, sepse ne jemi të përbërë 70% me uj. Dhe këshu që duhet se zbën që njëriut të pi uj të pasër, sa më të pasër. Dhe tjetra, të thithë sa më shumë oksigen, të shkoj për shumë si shkoj unë në përkodrë armale, a, që të thithë sa më shumë oksigen të pasër. Dhe tjetra, që është me rëndësishmja, të mund të bëhet një ta stimulosh gjendër pineale me anë të kristaleve, pra kristalet e pastërta. Sepse kristali, me sa duket, i, i, i vibrimi që ka kristali, hap kërka ka disa pore të vogla uh, gjendra pineale, që me anë të impulseve të kristalit, uh, nuk e di e keni ke parë në njëherë, uh, terapia um, e kristaleve. Nuk e di e keni parë po jo, uh, unë ja u sugjeroj, shkoni dhe filloni të ledzoni, të ma një mëndë që unë nuk sugjeroj, uh, unë the, thjesht ato që di unë i ndaj me ju që ti diskutojmë së bashku. Pra unë mundojmë që të ndezë shkëndijen, sepse uh, ndo kush, ndo shta i di, por i ka arruar, të tjerë nuk janë të informuar dhe unë ju informoj. Dhe qëfar funksioni ka duket pak komplekse, por nuk është kaq komplekse. Por e bëj punë për e thjeshtoj tani që gjendra pineale nëpërmjet uh, kristaleve mund të ndihmojë të jetoni më gjatë. Bile do t'ju them, ë uh, nuk duhet ndajtur ndej, shumë përpara kompjuterve apo për para telefonit, sepse kjo dëmton ë uh, jo vetëm shikimin sepse shikimi është uh, kryesor i njeriu, uh, duke i keni vënë re që kur ju shikoni shumë kohë të tëra ose telefonin ose lexoni libër ose shikoni shumë orë televizionin dhe kur ktheni kokën ju vishet shikimi pikërisht pra sepse shikimi e para një që keni shumë kohë aty. Por tjetra që është akoma më e rëndësishme, shikimi është tepër i rëndësishëm në që në në universin ton, pra në gjendrën pineale. Dhe është sikur ai fokusimi që bën sikur mos të funksionojë mirë në sistemin e përgjithshëm të trupit. Sepse në bazë të shikimit që ne kemi, ë uh, influencojmë edhe gjendrën pineale që më von, ajo influencon për keq në trupin ton. Pra është mirë që mos të jeni shumë uh, përpara telefonit dhe celularëve. Mirpo, si ju thash, e vetmja mënyrë është terapia e kristaleve dhe uh, ajri pastër. ë uh, dhe uh, praktika, ë uh, si që kam thënë dhe erë të tjera, me meditime me symbullur. Si pra të mendoni uh, atë që quet uh, hiqin. Okay? Pra meditimi duke menduar pa mendim. Sepse tregojt që në këtë form, pra duke mbyllur sëtë, ti aktivizon një forcë tjetër brenda gjendër spinale dhe brenda trurit tëndë që ndihmonë sistemin e tërë të neuroneve dhe të trupit. Pse ndodhë kjo? Do t'jau them. themë. Atere, duhet të dini që ne e perceptojmë botën këshu si që shojmë në përmjetë senseve tona, shqisave tona që ju thashë më përpara, por në qofë se mbyllë një sytë, e keni vë një vënëre që mbyllë një sytë dhe mendoni. Pse nga momenti, ose do t'ju them disa disave që nuk e din. Mbyllni syt, tani jeni këtu. Mbyllni syt dhe asgjë mos bëni asgjë, vetëm mbyllni syt. Do kuptoni që ju po shikoni ose po imagjinoni diçka që nuk është ajo që shikni. Bëjeni tani, ju lutem. Pra, në momentin që mbyllni syt, mendoni diçka tjetër dhe po shikni diçka tjetër. Pra diçka që nuk është e njëjta gjë me atë që ne shohim, që shohim me anë të syve. E dini pse ndodh kjo? Sepse aktivizoni pra një sistem tjetër, që është një sistem defense, si mund të quhet, një sistem mbrojtës. Pra mbrojtës i senseve tona. Dhe çfarë ndodh kjo? Kjo ndodh vetëm gjatë gjumit. Gjumi është tepër i rëndësishëm, por në qoftë se këtë e bëni gjatë momenteve të meditimit, pra në momentin që jeni edhe këtu, mbyllni syt dhe bëni ë uh, kaloni para në mendjen tuaj gjëra të tjera, Kjo ju ndihmon pra që të pastroni gjendrën pineale me anë të këtij sistemi që ju thash mbrojtës, sepse ky qen ka një sistem mbrojtës për uh, funksionet e për të destabilizuar programin. Ta them, nuk doja ta thosha, sepse mendohet që je uh, sensetona janë të programuara dhe për ta shprogramuar këtë, pra për ta shkatëruar si mund të quhet, programin, është e vetmja mënyrë është kjo, pra meditimi me, me sy mbyllur, meditimi uh, duke menduar pa mendim. Pra duke mbyllur syt, duke menduar por mundohuni Se fillimisht do shikoni figura, do shikoni gjëra, pastaj nuk do shikoni as gjën, arrini maksimumin. Eh? Sepse mendoni vetëm vendin ku gjendeni. Do një të dini se si e bëra unë fillimisht, mendoja e, e boshatisa gjithë dhomën, kjo është një sekret do të jathem juve. Herën e parë që e bëra, ka qenë viti 2002-2003, herën e parë që bëra një meditim me symbolurs, me anë të një, një disa miqve të mi, se më vonë njoha ha pastaj uh, lamën dam, një uh, lama tibetian, që më mësoj shumë gjëra, por unë u futa në, dhom, në dhomë, në dhomën time, dhe e hojë i hojë qëtë gjitha objektet. Dhe ma i që isha, atër isha jetë e me shira, dhe kur uh, e boshatisa gjithë dhomën, ajo kishte vetëm një shirit, brenda, dhoma, nga to romaket e vjetra, nga to shiritet e bëra me pikturë, dhe unë imaginoja, ja hoqa dhe shiritin, po imaginoja që aty deri posh që ishte njërë uh, kafe, imaginoja vetëm atë dhomën bosh, dhe asë gjithë tjetër, dhe me kalimin e kos, deri sa, pastaj e shdu ka imajin, shdoj imajsh që gjeja për para, dhe tani e kam të thjesht, dhe shikoj vetëm bardhë, gjithë bardh, rreth Për shembull kur ulem këtu në përkodra, nëse mball mbi në ul syt, si mjegull, shikoj çdo gjë mjegull rreth Pra e ëm um, e detyroj mendimin që të shikoj atë që të dëshiroj unë. Në qoftë se është mjegull, pra e pastër, e bardh, atëherë do të thotë që ka rritur uh, një nivel të lartë të meditimit. Unë ju informova, pra këto janë uh, pjesë të rëndësishme që duke si kur janë komplekse që uh, pastrojnë uh, gjendrë pinale dhe në ndihmojnë edhe për të jetuar më gjatë dhe më mirë gjatë jetë sonë. Unë ju informova, shpresoj lini komente tuaja kush bën meditime, do t'i lutesha kush nuk e ka bërë ta filloj që sot, sepse nuk bën gjë vetëm që trupin dhe mendjen, dhe do dëshiroj që ata që janë këtu rasisht i bëni një like faqes dhe videos në mënyrë që shihemi sërish. Ju përqafoj, ditë e mirë.